për 13 vite pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka thyer idhujt. 360 idhuj që kanë qenë në Mekë nuk i ka thyer. Sepse nuk ka pas fuqi. Po të kishte fuqi, e dini që si e ka shiru Mekën, ka pas ushtri, një men atje, një men ka dëgju që është një shirk, një vend, edhe ka urnyu një pej sahabe, ka thonë, merë ushtrin, një pjesë të ushtrisë, edhe shko se nuk po mze gjumi, pra nuk kuptimi nuk po mze gjumi, nuk po ndjehem rahat për me shku me shkatru një shirk. Pra kur ka forcë pejgamberi alayhis salam e shkatron shirkun. Dhe mirë po për 13 vite nuk e ka shkatru shirkun me dorën e tij, sepse nuk ka pas, dhe kjo është një mësim i madh. Pra është një mësim i madh që nëse nuk ke fuqi me hek diçka me dorë, duhet me gjuhë. Se nëse hek me dorë një diçka që ti nuk e ke në kompetencë, nuk ke fuqi për me hek ose me mbajt, atëherë dëmi është edhe më i madh. Dëmi është edhe më i madh. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me çlirimin e Mekkës i ka thyer 360 idhuj dhe me atë shkopin e tij duke i goditur me atë mjetin që ka pas në dorë dhe duke i cituar fjalën e Allahut, ja al-haqqu, erdhi e vërteta, wa zahaqa al-batil, dhe u shkatrua e kota, inna al-batila kana zahuqa, vërtet e kota është e shkatruar.